se erdhët në pjesën e dytë të gatimit, por përpara se të filloj me recetën, na duhet një pushim, na duhet një kafe mokador për të marrë energjinë e duhur, se dita është e gjatë dhe sigurisht për ta përmbushur atë ta sollon kafen që më porosite, ja të marrë dhe pak gjysmë sheqeri që më kërkove. Me ekspresin ton, mi presim miq tanë të ftuar, ndaj edhe është një arsye tepër për të ardhur këtu në rezen ton, sepse përveç se bisedave të këndshme, ju japim edhe një kafe të mirë për ta shijuar, përveç recetave fantastike për të degustuar dhe për të ndarë energjinë me njëri tjetrin. E ku ka më mirë se ta ndash ditën? O të lumë dorë aty? Pak fare, pak, se kështu kemi lënë, me pak fare sheqer. Ka filluar të më vendosë sërish në shina. Një kafe që nuk është tha do t'i heqësh prap. Ja. Ti ndjesh mirë, varet se si ti ndjesh mirë. Unë së ndërru fare, po si s'njemi, prandaj kam dhe gjithë energji. Edhe me kafen pëse mokador, hajde. Mokador gjithmonë na sjell një kafe të mirë aromatike, na bën që të kemi një ditë të suksesshme, sepse dihet që nuk është thjesht një pije kafja, është një pasion, është kombinimi i traditës së kafes italiane me një punë të jashtëzakonshme që bëhet për të ruajtur jo vetëm atë traditën e mbledhjes së kokërave, ashtu në mënyrë artizanale, për të krijuar atë sistemin e mbyllur siç themi ne, për të sjellë brenda kapsulave plot 7 gram kafe. Këto kapsula, siç e thash dhe i përmenda diva që janë sipas larmishmërisë së kafes, sjellin jo vetëm aroma të ndryshme për ata që duan aromën e fortë të kafes, por edhe ata që duan diçka të ëmbël, siç janë kapsulat çoko dhe që ne i kemi shumë xhanë, është ajo diva ngjyrë kafe, për çokot e ëmbla, për diçka të ëmbël mes kakaos kombinuar me qumshtin dhe me aromën e lajthisë. Pastaj për kafet më intensive, më aromatike, siç janë diva Merlin, Sophie apo Brigitte, me kafe 100% arabike, dhe për ata që duan kafe, e duan atë aromën e kafes, por se pranon trupi tyre kafeinën për shumë e shumë faktor, kemi dhe diva me dekafeinato. Ajna bëft mirë. Ju besoj e keni duke konsumuar në lokal, në një nga lokale, sepse Mokador ka dhe pikat e veta në kryeqytet, përveç kësaj duhet të kujtoj dhe diçka tjetër në fakt, sepse tashmë edhe në zyra konsumohet kafja. Për zyrat që konsumojnë kafen, Mokador vën në dispozicion këtë ekspresin me ngjyrë të zezë, ku e bëra unë 2 kafe tona të Albanës, me kushtin e porositjes së kapsulave. Pra, ju shfrytëzoni ekspresin me kushtin për të marrë kapsulat dhe që Mokador ja u sjell direkt në zyrën tuaj. Tani. Nuk të thash. Avash kemi kaluar tek atë paça. Ja ju paçim. Të bëft mirë. Kalojmë tek receta e dytë. Kemi nisur paraprakisht punën. Ti kërkojmë pak regjis sepse duhet të jenë gati të dhënat të recetës, produktet e saj, kungulleshkat e furrës, si do t'i përgatisim në këtë formë. Kemi goxha përbërës, kështu që mbani shënim, ju duhen 3 kunguj të njom, 1 qep mesatare, 4 luggjelle vajulliri, 250 gram mish të grirë, 1 luggjelle salcë tomate, 1 speci kuq, 1 karot, 3 domate, 1 luggjelle oriz, 200 ml ujë, 1 tuf koper, 3 kokra vezë, 250 ml qumësht, 200 gram salcë kosi, spec i kuq pluhur, krip, piper i zi. Ka që duhet për këtë recetë. Tani duhet jetë patjetër vëmendja shtuar, sepse me gjithë këto përbërës do të kuptojmë se si do ta realizojmë këtë recetë. Shumë thjesht. Mua më pëlqen që recetat unë t'i sjell sa më të thjeshta. Vetëm me 2 veprime. Bukur. Si fillim, unë vendos mishin e grirë, me pakës fare ujë, vaj, ujë. Kaq. Për ta lënë të formohet pak. Sërisht, me kapak, kam qepën. Këtu kam vendosur karotën, specin e kuq dhe salcën e domates.
Nuk më duhet qëri të bëj punë të tepërt. Nuk kisha që bëja dhe e grimsova qepën. Por, unë dua të jap iden për anvisat. Ja. Pra qepa në këtë rast, dy tjetë Si të doni ju, fare problem. Përderisa ju keni vendosur, më përpara, mishin e grirë, kaq, ja. Të masë të jashtojmë mishit, apo jo? Të masë, jashtojmë mishit. Kjo recetë do të jetë në tavë? Po, Në tavë. që të ketë këtë ngjyrën e bukur, ama dhe të ketë edhe shijen, a? Po. Sërisht. Ja. Të tilla bëhen salcat dhe sidomos ato aziatikët që i shikon aq elegant, patjetër është salca kryesore e këtyre përveç sweet chillit, salcës së ëmbël, është edhe salca sambal, që ka të gjitha produkte, vetëm duke shtuar dhe diçka djegëse të xhinxherit, të soja. Djegëse e bën ato? Ajo djeg ato dhjamrat e trupit. Patjetër që po. Xhinxheri, soja, janë fija e barit të limonit. Ja, i lë, sërish paksa të bëhen. Sërish, vendos kapakun. Kam domatet. Edhe domatet, sërish kështu do veproj. O t'i grish në patjetër. grisë, në copa të Askush vogla. nuk Përveç ka kungulleshkave, të gjitha produktet janë për humbje. në grirje të imët. Këto domatet e kuqe, se në treg i shohim disa lloje, Unë prandaj kam zgjedhur këto. rozët, të kuqe, zemërkau, pomodorini, sipas varieteteve të ndryshme. Me lëkurë për i vendos. Gjithmonë mos harroni. Tryezën tuaj ta keni të pastruar. Limon sod, uthull. Është një Që nga çfarë do elementët që- kyç po. në fakt në çdo proces gatimi. Nga njëri gatim në tjetrin, asnjëherë nuk është njësoj. Shtoj dhe domatet e tjera. Pa tjetër dhe pak ujë. Dhe kjo mas i shtohet si pak Ja. më vonë nga përbërësit e tjerë. Pra për t'i përmbledhur tek tigani, kemi shtuar fillimisht mishin e grirë në yndyrë, më pas grim në këtë grirësen e qepës, kemi grirë karotën, specin dhe qepën, të cilat nuk duken fare dhe vazhdojnë të kaurdisen, të shkëmbehen aromat në Shtoj tigani sërish. mishin. Domatja. Nuk e largoj se më duhet. Brenda do të shtoj masën e kripës dhe pak piper. Piperin e zi. Sërish, ja. Tani me sa shof, ngjyrat, gjitha produktet janë njësuar aty, Kapakun. ato aromat këmbehen mirë. Vendos. Ç'të shtojmë tani tjetër? Këtu ku jam. Unë do lëbez vetë juaja që një tavë me grirësin bashkë. Nuk duhet të shkopute i Duhet jetë grirësin. përbërës. në Patjetër. listë. Është Të gjitha me kalojnë këtë në grirë. pajisje Shiko, nëse nuk e keni këtë grirëse, nuk ka problem dhe Jo, rendja jo. ju bën punë, Pa përveç tjetër në që vezëve po. që do t'i rihni ndryshe. Por ja, pas ka një proces të tillë, pra 3 kokrat e Shif, vezës. janë shumë të thjeshta, po doni rini me telë, unë jam ku jam,
vendosi bëj të gjitha. Shtoj masën e salsës së kosit. Ja. Njësoj, prap do bëhet ajo me salsën. Kjo do t'i shtohet në fund fare, besoj, para se ta vendosim tavën në furrë për t'u pjekur, pasi të ketë zjerë ose ka urdisur mishi bashkë me perimet. Si u bëtë një masë kremoze, një trajtshme. Pra, në vitet të tilla, në kohra të tilla, njeriu nuk duhet të mendoj se ka lodhje. Për mënyrën. Nuk ka lodhje Të në gjitha gatim. i largoj. Dhe për bërë si kryesor ende nuk është shtuar, do t'i lëm të zbuten pak produkte, derisa të kemi në kohën e publicitetit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të gatimit, po vazhdojmë të gatuajmë kungulleshkat, i përmendim edhe një herë t'i tregojmë se çfarë produktesh na duhen për përgatitjen e kungulleshkave, një recetë e verës me kungujt që janë në treg. Këto kungujt e errët bëjnë më shumë punë, më duket sikur kanë më tepër lagështirë këto. Plus që edhe përdoren për sallata, mund të përdoren edhe kështu siç janë, mund të përdoren edhe në gatime të ndryshme edhe në supa. Ja t'i tregoj dhe një herë randisave se çfarë përdorim për recetën e kungulleshkave. Çfarë produktesh të tjera na duhen, kunguj të njom, qep, vaj ulliri, mish të grirë, salcë domate, speci kuq, karot, 3 domate, 1 lugë oriz, ujë, koper, 3 vezë, 1 gotë qumësht, salcë kosi po 1 gotë, speci kuq pluhur, krip, piper i zi. Kur them 1 gotë, bëhet fjalë 200-250 gram apo mililitra qumësht, gram salcë kosi ose mililitra qumësht. Të gjitha produktet, pra nga mishi i grirë, qepa, karota, domatet, të cilat janë ngrirë në grirësen e qepës, në copëza të imta, u vendosën në tigan për t'u kaurdisur me njerë pasi mori atë kaurdisjen e parë mishi i grirë. Shtuam me domatet, erzat gjithashtu, dhe tani jemi gati për të shtuar kungulleshkat. Do të shtoj kungulleshkat. Nëse do kisha orizin e pasirë, do shtoja orizin. Po. Bëj një përzierje që të kenë mundësi të zbuten, po janë të njoma dhe nuk kërkojnë shumë proces që të zjejmë. Thjesht sa i hap të kështu të gjitha këto. Edhe do t'i vendosim tek kjo tava më pas. Do heqim byrekun që po piqet dhe besoj se do t'jetë gati tani. Edhe kështu siç është për shembull. Ne kemi tiganin që duron nxehtësinë te doreza. Po, e vendosim direkt, pra nuk ka problem. Unë ta shtoj në tavë si puna juaj. Por dhe kështu ta vendos, s'më përbën problem. I lë pak sa duke shtuar edhe bimët aromatike, koper majdanos. Kam shtuar. Sidomos koperi shkon më shumë me kungujt. Po. Pra, më duhet një lugë oriz, unë shtova astre të plota jo. Sa të bëhet ajo përthithja e lëngjeve. I largoj se nuk më duhen dhe i shtojmë në tavë. Nga shiko, po e sill byrekun se na duhet që të largojmë patjetër që ta sillësh në furrë. Ja, dhe të ajroset pak furra që të vendosim gatimin e radhës.
Tani, nëse si që kemi thonë, pas pjekjes së çdo byreku, themi, nëse duam kështu kërce, lëm të ftohet dhe konsumojmë. Nëse duam të but, një spërkatje me qumësh apo me ujë, një pecet sipër dhe ato petët zbuten dhe kemi më të but në shije. E kam lënë enkas hapur, ajroset pak fura, që të vendoset tava tjetër. Piper. Dhe direkt te në furr. E ke gati. E vendosim recetën e dytë për të pjekur dhe shpresoj që deri në përfundim ndoshta të kalojmë tek receta tjetër, do të kemi mundësi që ta sjellim edhe në tryezë të përfunduar, siç e sollëm edhe byrekun. Kështu lëviz me roni, do të kulloj, i duhet pak minuta që të qetësohet, të kulloj dhe më pas ta servirim në pjatë, ta shijojmë.